duket se Suedia do të bëhet vendi i parë zyrtarisht pa duhan, pa tym, thuajse zero tym. Është ky standardi që po vendos njëri nga shtetet nordike që sigurisht ajo zonë njihet edhe për standardet e larta të jetesës e shumë çkaje tjetër, por ky standard i arritur prej vet këtij shteti e nëse do ndjekim edhe disa shifra që e demonstrojnë më së miri këtë situatë, nga ana tjetër a do të bëhet etaloni edhe për gjithë ne të tjerët, sa afër dhe larg një realiteti të tillë është vendi ynë. Shumë vite mbasi është vendosur edhe ligji kundër duhanit, ndjekim fillimisht insertin, diskutojmë pastaj me të tuarit. Suedia pa tym duhani. Përveç se njihet për standardet e larta të jetesës, vendi nordik model po shkruan historinë edhe në një tjetër drejtim, pasi mund të shpallet zyrtarisht vendi i parë në botë pa tym. Dhe këtë po e bën 16 vite përpara objektivit të Bashkimit Evropian. Vetëm 4.5% e suedezëve mbi 16 vjeç pin duhan, një rekord botëror që sfidon çdo shtet tjetër. Por si a dolën? Jo me ndalime të forta, por me zgjuarësi dhe qasje pionere në politikat për reduktimin e dëmit. Pra, në vend të luftës së hapur ndaj duhanit, Suedia ofroi alternativa si snusi, çeskat e nikotinës orale, produktet me ngroje e të tjerë. Rezultati? Më pak duhan pirës, më pak kancer dhe një standard i ri për shëndetin publik. Ky është çelësi i suksesit. Të reduktosh dëmin, jo të ndalosh, thot doktor Anders Milton, mjek dhe ish presidenti shoqatës mjekësore suedeze, duke nënvizuar politika ndër dekada që nga 1960-ta, të cilat kanë bërë të mundur uljen dramatike të sëmundjeve të lidhura me duanin dhe një norm 41% më të ullët të kancerit krasuar me BN. Kjo është më shumë se një arritje e thjesht kombëtare, është një shembull frymëzues dhe që thërret për të ndjekur nga çdo vend që dëshiron një të ardhme pa tym duhani. Suedia po tregon se, me strategji të zgjuara dhe të guximshme, mund të ndodhë një revolucion global për shëndetin publik. Sa e tymosur nga duhani është Shqipëria? A jemi gati për një të ardhme dhe një shoqëri pa tym, duke mbrojtur shëndetin individual dhe atë publik? Në studio me ekspertën në Institutin e Shëndetit Publik, Entiana Qiriakun, faleminderit që jemi së bashku. Presim në qoftë do t'ja dal nga trafiku edhe mjekun pneumolog të na bashkohet pas pak, ndërkohë që nëpërmjet Skype-it me tre miq të tjerë, Sazan Guri, Lia Foni, Elton Toza, ju përshëndes të treve. Faleminderit që jemi së bashku, po ju respektoj fillimisht ju të dyve që jeni edhe në makinë. Sazan, a është një standard shumë i lartë ky që po vendoset nga Suedia, të themi thuajse zero duhan? Apo nuk më dëgjon Sazani? Sazan, më dëgjon? Po të dëgjoj tani se dola nga tuneli, po. Ah, okay. Po thosha, një standard shumë i lartë ky i vendosur nga Suedia, apo jo? Po thuajse zero duhan. E vërtet edhe modeli, edhe shembull i mirë. Jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë botën do të thosha. Një shembull shumë pozitiv që atë që ata e thanë me shkrim, tuaj 15 vjet, 10 vjet që duani vret, ata e kaluan tash në aplikacion ose në zbatim. Kjo është shumë gjë e mirë do të thosha, që duani shumë dje kohë, duani vrastar. Unë shoh punëtorët shumicën e rasteve atje ku kanë të shtëpia ime që punojnë me duan. Imagjino sa lloj vesi edhe sa lloj teknike pune, të punosh me duan në gojë apo në dorë. Kjo që Suedia është një model mirë që bëri këtë shembull. E qartë, nuk i kupton dot, por kush ka punë me stres, zakonisht jo këtu, nuk duat marrë përsi për të mbroj ata që pin duhanë, po që e di që kush ka punë me stres e ka nevojën, e ndje nevojën e këtyre, po themi, veseve. Me gjitha të, është një standard që sa afër dhe apo largë e kemi ne si Shqipëri nga ana tjetër. Ja, më lejo të ndërruj atëre, se mund të këtë pjallën edhe kolegë të tjerë. Aji është keq informim që duke qënë se ke stres, duanit lecon. Për kunda zi, duanit të shtonë shumë stresim. Por ashtu duke sigur meret me diqka, i ke par njerëgjit që kruajnë kokën ku ka një stres ose kruajnë diqka tjetër, edhe
edhe duani kështu duket sikur të qetëson, po në fakt ai trashton. Ja edhe ne mund të kemi stres. Po nuk e zgjidh me duan. Jo, ti thuaj që ja edhe ne mund të kemi koll, po nuk e kemi nga duani, thuaj. Kollën, kollën që kemi. Gëndjana ja. Një, si të duket ky lajm që e ekspozuam edhe në përmjet insertit? Është shumë i bukur nëse është i vërtet. Po pse nuk është i vërtet? Jo, nuk e di më. Absolutisht nuk mund të them në këtë moment, por do ta merja pak me rezervë, pa parë, po themi raporte zyrtare, shtetërore. E dini pse më bën përshtypje? Po shikoja të dhënat e duhanpirjes në nivel europian, një studim që merr pjesë dhe Shqipëria. Tek fëmijët e moshës shkollore. Ne kemi disa raunde që e bëjmë. Dhe ishim shumë afër Suedisë. Po Suedia asnjëherë nuk ishte para 2 vitesh. Asnjëherë. Pra në çfarë shifre ishim neve? Pra po them vendet. 20, 22 nga 44 vende të renditura. Pra për shembull për përdorimin e cigares elektronike ose duhanpirjes gjatë gjithë jetës. Nuk u mora shumë se koha ishte shumë e shkurtër në fakt sot, pra që më bëri përshtypje ishte që në qoftë se do kishim një eksperiencë kaq pozitive, Suedia do të ishte në të gjitha raportet shumë afër vendit të parë, pra vendit më të mirë, po ishte vetëm ose vendi 4.5%, pra, e të rinjve 16 vjeç. Po, është lere ulët, 4.5 është shumë ulët. Shumë ulët. Që ta dini, studimi fundit i bërë në Shqipëri në gjithë popullatën, për moshën 15-49 vjeç kanë nxjerr 35%. Po, pra 4% është me vërtetë është shumë i bukur po, për të qenë vërtet. Po nuk e beson këtë gjë. Më duket pak e vështirë. Nuk mund të them se besoj, po më duket pak e vështirë dhe do pak kohë që ne si profesionist, domethënë ta vlerësojmë. Por ne po e marrim si shembull pozitiv, pra që është. Dhe nëse kjo është e vërtetë, është me vërtet për t'u marrë si model. Kështu që duhet pak pak me rezervë derisa të arrim në një konkluzion shumë e qartë. Foni, në opinionin tënd, dhe foni Ilia, se më duket çfarë ta thash mbi emër në prezantimin. Ashtu e ta fal. Te jo ta thash në mënyrë moderne. Unë besoj se për veten time si person jam përpara Suedis, unë se kam ndezur asnjëherë cigaren, dhe për mua është diçka normale të mos e pinë njerëzit cigare, por nuk i gjykoj të gjithë ata që i pinë. Unë do të thosha nga krau tjetër se duhanpirja vërtet ka ato dëmet e saj të nikotinës e të gjithë ato pjesët e tjera që futen në organizëm, por do të thosha diçka tjetër. Në rastet veçanta, ne psikologët edhe psikiatrit u rekomandojmë jo më shumë se 4-5 cigare, njerëzit janë pak të stresuar. Kjo ka të bëjë me një teknikë që ne përdorim, është teknika e frymarrjes diafragmatike, që i mësojmë njerëzit si të marrin frymë jo me pjesën e sipër me të gjoksit, por me bark, dhe kjo ul intensitetin e tyre dhe të stresit. Pra, kur pi njeriu cigare, duhet kemi parasysh se në mënyrë as si themi, bën gjysmën e kësaj frymarrje diafragmatike. E thith atë tymin e cigaret, bashkë me tymin e cigaret dhe e nxjerr sërish. Pra bëhet një gjysmë, ata kanë të drejtë kur thonë që mua më qetëson cigaria. Por nuk llogarisin pjesën tjetër se sa dëm u bën cigaria. Pra nuk jam tek ajo kategorikisht ndërprerja në njerëz të veçantë, në njerëz që kanë nevojë për ta pirë atë. Pra duhet bërë një kategori e tillë. Megjithatë, flasim për atë që po bën Suedia, nuk e di se sa e vërtet do jetë. Them që qoftë e vërtet dhe e realizofshin ata, por për këtu në Shqipëri, në qoftë se do krahasonim, është diçka jo e pamundur. Diçka e mundur, por besoj që nuk është momenti i dur niveli ynë i perceptimit të gjërave që ne ta kapim aq bukur dhe ta menaxhojmë si Suedi. Për vetë kushtet që kemi, për hallet e mëdha që kemi, më duket si diçka shumë e përparuar, po jo e pamundur që të ndodhë në të ardhmen, ndoshta me kufizimin e disa gjërave të tjera, me ato që po bën Suedia. Megjithatë është një shenjë mirë, është një dallë po, ndysh. Unë se kuptoj pse e vini në dyshim, për shembull, qoftë ti, foni, qoftë ekspertja që është tu me mua në studio, sepse në vendet e BE-s, po ja, Elton da jap direkt fjalën, domethënë, ne e kemi vënë që kur shkon jashtë masat janë shumë më strikte se sa këtu. Për shembull, nëse ti këtu e pite një lokal jashtë, ti atje nuk e pi dot, apo në vende që kanë ecur shumë më tepër me masa, duhet kesh edhe një rreze të caktuar distance nga lokali, restoranti, nga vendet shkollave, shumë ambiente të tjera, të japë një shumë, që kesh mundësinë për të tymosur. Pra, a të japë një shembull vetëm nga inserti që dëgjova nga ju. Në gjithë vendet e BE-s, përveç
Suedis, duke dhe Norvegjia dhe Danimarka, nuk lejohet duhani i përtypshëm, stunsi që u përmend. Aty sepse është kancerogjen, është i vërtetuar tashmë. Në Suedi lejohet. Tani kjo më bën pak të mendoj, sepse ishte si një teknikë e sugjeruar për të mos bërë këtë heqjen drastike, por nëpërmjet formave të tjera për t'i shpërqendruar dhe për krejt dakord. Një taktikë, diskutojmë me këtë taktikë. Rekomandohen teknika të tjera për të paksuar duampirjen klasike. Po dhe kjo më bën pak të dyshoj, pra duke parë disa elemente. Qartë, Elton, po. Atëherë, si fillim një mirëmbrëma, unë doja ta nisja me çdo lloj forme duhampirje është e dëmshme. E para, e dyta, Suedia, së mbase jeni keq kuptuar, nuk është se ka hequr duhanin komplet. Suedia ka është drejt një bote pa tym. Pra që është një formë e re e duhampirjes. Do me thënë, midis vejpit dhe cigares elektronike. E kjo është ajo që ka bërë Suedia. Do me thënë, nuk është hequr duhani. është hequr duhani klasik, aji që ka katranin, aji që ka ziftin, të tëra këto të tjerat, por Suedia lejon cigaren elektronike të pijet normalisht si të gjithë të tjerat, përveç ambienteve që janë të mbyllura dhe që nuk lejon. Qëse në këtë pikë nuk është një gjë që është e pabesueshme, sepse është një gjë që po ndodh rëndom tani edhe në Shqipëri. Ke shumë firma që kanë hyrë tashmë që nuk ofrohet më duhani klasik, por ofrohet duhani tjetër ky në formë elektronike apo po. Të gjitha këto, e qartë. Po. Kështu që kjo nuk është kjo forma e kësaj. Për mendimin tim, kjo që po ndodh për mua është diçka shumë e mirë. Nuk është e dëmshme. Unë vetë kam hequr dorë nga duhani klasik dhe kam kaluar tek duhani elektronik. Nuk është e dëmshme, okay. Por ka më shumë benefite, ke më pak erë, ke më pak koll, ke më pak sekrecione, ke më pak mundësi për të pasur smundje kancerogjene në mushkëri etj. Dhe për mua kjo është shumë okay. Qartë. Po pra, do më thonë, pika që theksohet në shifrat që përmëndëm dhe në insert, është pra që Suedia po do të quhet zyrtarisht, po dhemi vëndi pa tym. Vëndi i parë pa tym. Kjo ishte ajo që thoshim dhe ne. Kështu që në këtë kuptim, Sazan, duket si kur është vëndi ëndrave të një ambientalisti. Po kur vjen punat e tymi në Shqipëri, nuk e dim, a kemi problemi me tymin e duhanit pasaj, apo me tymra e gazra e ndotje të formave të tjera ndoshta edhe më të rënda se sa ve duhani pasaj. Po, unë kështu mendoj që jo se duhani nuk është i dëmshëm, por ajrët të ndotur apo tymra, që nga vetë fjalla tym do të thotë që ajri ka ngjyrë. Dhe për këto tymra dhe ajrët të ndotur, Shqipëria mund të jetë e kundërta e Suedisë në vend të parë për nga fundi. Dhe me drejtë po ti vësh re fabrikave që po thuaj se gjithave, unë jam tip studiuzi, e ngas me kështu me në formë edhe qortimi, po edhe këqyrje, një fabrikë kur thojnë, apo kur e shof, apo kur e prek, me të vërtetë lëmë për dëshiruar që gjitha fabrikat në Shqipëri, në qofë se në Europë, gjitha fabrikat nxjerrin avuj të bardh, pa ngjyrë, sikund nxjerrin dhe ujra pa ngjyrë, Shqipëria i ka të dyja, plus edhe të ngurtat që janë mbetjet. Pra Shqipëria, lidhur me atë që quhet tym, është kardesike, ku e do ti? Do këtur metalurgji që po kalojmë tani, do në fabrika e qimendos në Fushuj, do ajo e titanit, do fabrika që vjen nga Durrësi për Tiranë ose e kundërta, do në qytetet e tjera në Fier, të gjitha i vëremi kudes, të gjitha fabrikat nuk ndodh që të filtrojnë ajrin që ndjeni atë që quhet se tym të bardh nuk ka, po avull i bardh. Pra, nëse flasim për duhanin që vret direkt prej 1 dhe 2, në tymi që po flasim ajrin do të vret komunitet. Nëse duhani vret personin ose janë nga darson metabolizmin ose janë plak para kohë ose bën me dhe inaktiv, po aty kishke një individ, ndërsa një ajrin do të i fabrike ndikon dhe vret në fojnëza, për më sënë që vret. Jo, vret pa fojnëza fare, Sazan. Po pra, vret gradual, po e dipse se kuptohet me vërnes vrasja e midisit në komunitete, kuptohet me vërnes, kuptohet që një sëmundje kanceroze, 70 vjeç, është 55, është 25,
janë dhe të rinjtë, me së mundë me kancer, dhe që ditet mjekësia në Shqipëri, si mund të ke zbritëri në këto nivele moshe kanceri. Po qëfar? Atë edhe duani, sidomos, kur bëhen 2-3 ndotë sa bashkë, edhe ujë jo aq i pastër, ose i ndotur, ajri i ndotur, duani, kur bëhen 3-4, trupi deri në 1 mund të përballoj, pra trupi merë masa që të ndeshet me një ndotës. Në këtë rasi bje tjerë duani. Kur bëhet, a i që pi duan, po ndërkohë djetoni një tymnaj, atëre trupi nuk është më, trupi nuk e përballon dot. Pra edhe kjo quhet dëm akumulativ, pra bëhen 2-3 dëme bashk, ndotësa bashk, trupi që pa përballushim ta... Dhe nuk e përballon dot trupi pasaj. Kështu që, Gentiana, pra kritika që vjen është që pse merremi me duhanin, në lloj kuptimi, kur në fakt dëmi më i madh na vjen nga aspektet të tjera në Shqipërin. E kuptojmë, po me gjithë të ne sot po flasim për duhanin, dhe duhet kemi parasysh një përqindje e konsiderueshme popullatës e përdor. Duam apo nuk duam ne? Sipas shifrave zyrtare, sa përqind e popullsisë shqiptare? Atëherë, unë po ju them tek studimi fundit që kemi bërë të paktën tek të rinjt, cigare elektronike aktualisht e përdornin 1 në 3 djem 15 vjeç. Cigare elektronike që në fakt është trend i ri. Dhe unë këtu doja ta kthenim problemin. Po në formë të formës klasike? Po në formën klasike, këtë moshën, po themi mosha 15-49 vjeç, 5% tek gratë dhe 35% tek burrat. Por që në 2018, nuk kemi një studim më të përditësuar. Po megjithatë ajo që vjet re është aktualisht ka ndryshuar trendi i formës së duhanpirjes. Njerëzit sot, sidomos të rinjt, po shkojnë më shumë drejt formave moderne të duhanpirjes, formave pa tym, ato që për cilën e po flasim, pra cigaret elektronike apo forma të tjera, jo me cigaren konvencionale. A duhet ndaluar duhanpirja? Ka një ligj që sigurisht e ndalon në mjediset publike, po megjithatë në nivel individual duket që kjo është e pamundur. Kështu që ne si profesionistë do thoja që të paktën do t'japim mesazhe dhe njeriu të bëjë zgjedhje të informuar. Dhe mesazhi është, a është i dëmshëm duhani? Po, të gjithë bëjmë dakord. A ka mënyra pakt graduale se si mund të ndryshojë kjo sjellje ndaj duhanit, sepse mos harrojmë që duhani krijon varësi. Shumica e njerëzve që pinë duhanin duan ta lënë, po për shkak të varësisë që kanë krijuar nga nikotina nuk e lën. Nga ana tjetër, është e vërtetë sikurse tha dhe Fone, duhani t'jep dhe kënaqësi. Pra ka një ndjenjë kënaqësie për atë që e pi. Nuk është se e pi thjesht për të hequr stresin. Pra i jep një lloj çlirimi. A ka mënyra tani se si mund të çfarë mund të rekomandohet pikërisht? Dhe cigareta elektronike ka mënyra vjen nga Suedia. Ka dal pra si një mjet që rekomandohet për ata që duan ta lënë duhanin konvencional. Po a është e dëmshme kjo? Të gjitha po themi tregucët e deri tanishëm tregojnë që është e dëmshme, por fatkeqësisht duke qenë se është një trend i ri, nuk ka të dhëna të mirëfillta, nuk ka studime afatgjata, siç kurse janë studime për duhanin tradicional, ku tashmë është e padiskutueshme që duhani është një tradicional është një vrasës i sigurt pra dhe një faktor dhe javasht, i ngadalt, po faktori i sigurt i kancerit pulmonar. Për cigaren elektronike, për përmbajtësit që ndodhe në cigaren elektronike, për efektet që ka nikotina apo produktet e tjera, duket pra që ka efekte negative. Fatkesisht nuk ka të dhëna konkrete, shumë të forta që të flasin njësoj si për duhanin tradicional. Por duke nisur nga kjo gjë, sidomos nuk i inkurajohet të rinjve, me qënë se janë të rinjë, pra të eksperimentojnë me këto forma alternative duhanpirjes, sepse ende nuk dihen shumë mirë pasojat. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë hapur, nuk duhet të fillohet, nuk duhet të provohet. Megjithatë të them që jemi në një situatë ku njerëzit kanë të drejtë të zgjedhin. Ma ajo që ne duhet të themi është që duket pra që ka efekte anësore. E qartë. Elton, si njeriu që u deklarove që në fakt ti ke zgjedhur pikërisht të formë. Atëherë unë jam shumë i gëzuar që kam filluar që ta praktikoj, sepse benefitet janë më beso vjeta kolosale. E para njerë, unë dikur, kur pia, që unë e kam filluar duhanin si gjithë fëmijët në Shqipëri, e themi si gjithë, po thua se diku nga mosha 16 vjeç, 15 vjeç, 16 vjeç. Dhe kur vata diku ke 40 vjeç, fillova që të kisha vështirësi frymarrje, në ecje, në vrapim, nuk i kisha këto lehtësirat që i kishin të tjerë. U prezantova me këtë elektronikën dhe faktikisht, me thënë të drejtën, benefitet janë goxha të mëdha. Tani, ka një problem.
Në Shqipëri është shumë mirë që kjo të hapet, por për shembull snusi në Shqipëri shitet të rëndom si çakiza edhe për fëmijët. Në mënyrë ilegale. E qartë, kjo këto janë është ilegale, Elton, është si njëjtë si për duanin, si për alkoolin apo pijet e energjike që normalisht fëmijëve 9-18 vjeç nuk i duhen shitur. Po, po, por më thua një supermarket ku të kërkojnë kartën e identitetit, nëse ti je 16, po duke si 17 apo 18. Qartë. Në asnjë. Këtu po konsumohet dhe cigaria elektronike, dhe snusi, dhe format të tjera alternative të marrjes së nikotinës, sepse këto çfarë të bëjnë? Këto s'u bën asnjë gjë tjetër, ti thjesht nuk bën tym, po nikotinën ti prapë ke për ta marrë. Konsumohet të rëndom nga të gjithë. Këtu kam përshtypjen se duhet të ketë një lloj ndërhyrje, sa më i fortë jetë shteti mbase në këto kontrole, mbase aq më mirë do jetë më mirë. Ose për shembull, kemi rastin e duhanit klasik. E tër bota ka vendosur akciza shumë të larta për duhanin klasik. Në Shqipëri ndodhej e kundërta, stimulohet. Në qoftë se në Suedi një paketë një duhanit klasik kushton diku ke 18 euro, në Shqipëri të gjithë dimë se sa kushton. Ndërsa cigaria elektronike është shumë herë më e lirë atje. Në më të ty të stimulon shteti atje, që ti të konsumosh atë që është më pak e dëmshme për ty. Këtu ndodhe e kundërta. Prandaj edhe Suedia, Norvegjia, vendet nordike, un kam jetuar dikur, edhe kam vajtur shumë shpesh edhe tani, që atëherë kanë qenë praktika ose kishin politika të rrisnin akcizën e duhanit dhe të alkoolit, sepse ata i konsiderojnë që të dyja drogra, po që janë drogra të lejushme, vendosnin akciza të larta që njerëzit sa më lart ishte çmimi, aq më pak do ishte mundësia për të blerë. E kundërta, domethënë siç e the, është në rastin e Shqipërisë. Foni, mendon pra që kjo taktikë që ja Elton ta dëgjoj pak edhe Foni, se ndërkohë në fund pjesës parë duhet të largohet. Foni, që kjo taktikë e ndjekur nga Suedia funksionon? Pra që ti për t'i hequr nga një e keqe e madhe, si që është duhani, ti ofrosh pra këto forma alternative. Për shumë, unë kam shumë të njohur të mitë, kam i kesha që në tentativën për t'alën duhani, si që tha edhe Gentiana që duan shumë t'alën për nuk arrin dot, dhe duan të bëjnë këtë shkëputjen, do më ndjekin këtë tranzitin, po themi, në përmjet cigareve elektronike apo formave të tjera alternative. Mendo mra që është një taktik efikase për t'u përdorur? Unë nuk e di sepse nuk jam përdorues dhe ti që ata që drejtohen. Jo, si njeri që këshillon edhe kuron mendjen apo sjelljen njerëzore. Jo, ka terapi për lëndjen e duhanit. Ka vetë shumë teknika të tjera për të lënë duhanin. Ata që janë të vendosur për ta lënë duhanin, e lënë duhanin. Gjithë të tjerët gjejnë justifikime, jo ta marr elektronike, jo ta marr digjitale, jo ta nga ato budalloqet nuk di unë ç'të them, por njerëzit që janë të vendosur për ta bërë ndërprerjen më një herë të cigares e bëjnë një kohë shumë të shkurtur dhe ka rezultate. Puna është se ne justifikohemi jo se lë dot, pra ata jo, nuk është justifikim, në qoftë se nuk e lë dot, pra varësia nuk është kaq kollaj. Për ta lënë. Nëse shkon te një mjek, në homolog dhe thot ai edhe një cigare të pish, nuk e kap të dielën, nuk ka zë cigare me dorë ai. Pra, ose nëse je shtatzan. Po, është friga që ndërpret cigaren. Por të tjerë jo gjithmonë, por okay, në masë të madhe po. Shikoj, një grua shtatzan. Ka dhe shumicën e rasteve. Ka dhe shtatzana që një ndërpresi në shumicën e rasteve. Domthonë të qenë urit shtatzan për një grua do thot direkt ndërprit duhanin. Në shumicën e rasteve. Pra ka raste, pra tregon që e pas kemi në dorë dhe ta lëm. Jo, nuk e kishim në dorë, pra na ndodhi një gjë më e madhe që na diktoi, ë? Domthonë këtu. Po, është justifikim. Justifikim e gjejmë plot sa të duam për të vazhduar duhanin. Por në qoftë se do, duhani ndërpritet me pak seanca psikologjike ndërpritet, por vetëm tek ata që duan. Ata që s'duan mos afrojnë te psikologët. Na, ka pra ti mendon që ata nuk duan, thjesht nuk e kanë vendosur në kokën e tyre që dua ta lë dhe se kanë hedhur këtë hap të rëndësishëm. Nuk duan, ashtu si ata që do të thosha nuk duan të martohen, thonë do bashketojnë. E gjete kreatimin tik sa zanë të digjoj dhe të.
Unë jam dakord me... Me fonën. Me aktorin, se i është edhe aktor dhe psikolog i madh. Jam shumë dakord. Unë së pari njerë, vetë nuk e piduani, prekohë se kam... Prekohë, asë njerë se kam pirë. Por unë mendoj që është një politikë e madhe e njerëzimit, që basi din dëmin, basi din shkakun, din dhe pasojat. Dhe politikave të njerëzimit, sot, në intereson të kemë njerës pacient. Në qofë se zokishe njerës pacient që kryesisht vinë nga duani. Atëre, si do punonin farmacit, si do punonin... E, duani është më i vjetër se farmacit. Ja. Shiko, jo... Se farmacit në këtë lloj kuptimi, jo farmacit bimët mjekësore që i merrnin vetë njerëzit për të kuruar. Se farmacia që del dhe tregton ilaçin e kanë fjalën, duani është më i vjetër. Mirë ke, 1914 janë farmacit, po kanë ekzistuar edhe 150-200 vjet përpara. Dhe duani nuk është se doli për shkak të fama, ose farmacia doli për shkak duanit. Po ditë të më kaq që duani ka dhe një etikë dhe i moral që të tjerët që nuk e pinë janë çik më të etikshëm, më të moralshëm, më të pashëm. Ndërkohë që unë vore kur pikë ju në studio, ai që pi duan dhe më mikrofonon, aty i merret fryma, për imagjinojë dhe prim kaq të thjesht. Mos pionë Sazan. Mirë, atëre përbën kjo një mirë në rregull, ke drejt. Përbën kjo një problem që edhe në marrëdhënie personale, individuale, ose vërre kur ngjiten shkallët. Unë jam 70 vjeç. E ngjisma nga lemin të Beratit me një punëtor që pi duan, ai lodhet që në gjysmën e parë të rrugës, vetëm që gjalëri 25 vjeç. Atëre, unë do thoshja këtë, që duani njërë, të paktën duhet ketë mosh. Momentin që mushkria formohet deri në 25 vjeç, atëre ai duhet ndalohet pi duan. Mbasi formohet mushkria deri në 25 vjeç, bile truri formohet deri në 30 vjeç. Atëre unë them që diku ke 30, pasi është formuar truri. Minimumi ke 25 që është formuar mushkria, atëre leta zgjedhi vetë. Por deri të mosh do të jetë ndaluar. E ngritë shumë pragun, më e vure standardin edhe më të lartë se vetë Suedia, Sazan. Unë të bëra logikë, unë di që mushkrit formohen deri në 25 vjeç. Në momentin që ti formohet, një ajë trupi ka nevojë të formohet mushkria apo ka nevojë të dëmtojë në formimin si për mushkrin. Edhe truri formohet mbaron së formuari 30-32 vjeç. I ke parti këta që janë djemtërinë drejtora 28 vjeç. Këta hapin kemët, frujnë bargun, që duken të mlejnë, se se shpjekur truri, pra. Pra dhe edhe e bëjnë që duan të iqen të mlejnë. Në kohë që truri piqe 30-35, edhe duan i themun, po e ta ullë, bak minimumi... Ne të dy sa që kemi pjekur, Sazan, i bje. Po, mirë në regullë, në të nësa për ke vajzat dhe ke gratë, ke vajzat njerë, unë po ta kisha gruan që pinde duan palindur, unë nuk të e mbaja gruan. Këtë mu të deklaroj. Vajza, gra që pinë duan pa lindur, edhe kjo do jetë një ndalim me ligjë. Unë po të isha një ditë kryeministër, këtë do bëja të parën, do të ndaloje me ligjë pirin e vajzave e grave pa lindur fëmi. Sepse është po ajë që krimi nga dalëshëm, Ngrije pak video, se vetëm gojën po të shojmë. Dy gjëra na the, e para që nuk do e mbaje bashkëshorte partnerën, që ose do të konsumente duhan. Pa lindur fëmi. Ai, po, atëre lindë fëmi, atëre do të lindësh fëmi, mos pi. Nuk do të lindësh, pi sa duash për vetën tënde, por a marr me ligj? Po, po si pi sa duash, ti si do ta puthje pastaj me atë aromën e duanit se gishtat e teknikut të Adios su të ndë të bezdisnin, bashortën si do ta puthje? Ke shumë të drejtë, nëse ai i partneri nuk pi duan vet, atëherë prap do e ndaloj, por shqyrë që kemi qenë të dy jo duan pirës. Tani në mosh tjetër, tani një mosh tjetër edhe qikë mundryshe, edhe unë e kam mundryshe situatën. Kështu që unë do i ndaloja gratë që pinë pa për fëmijë, ose do bëhe me liqë, po të ishe një ditë kryeministra, apo një ditë e bje fjalla, ose e kërkoj që kryeministri. Diskriminim gjinor do të ta quanin, Sazan, po shkojmë në një ndërprerje publicitare, flasim e vijojmë diskutimin pas pak në pjesë në dytë.